Nëse keni mendu që revolucioni kushton lirë, nëse keni mendu që revolucioni ose ndryshimet e mëdhaja radikale shoqërore, politike janë procese që kryhen çështu, keni pas gabim. Që shkon ashtu kishin kryer edhe popull tjerë mëdhej, si gjermante, anglezët e kishin bërë çdo edhe 15 vjet ka një revolucion shoqëror. Po nuk janë krejt fort si na. Prandaj mbahuni burra, që 5 vjet ja kemi nis procesit transformimit madh. Hala dohet sakrificë. Hala dohet mund. Pra që të dallohen popujt e fort me popujt e mefsht. Ne jemi rrështu ka këta të fortit. Është një proces qërë. Halojnë aty kalune për vështirësi, po mos u dorëzoni. Tek e funit i paguajmë çmimet pak më të nolta, ama dinitetin e kem më të fort. I paguajmë faturat e rrymës më të nolta, ama e dina pse po e bëjmë këto. Po e bëjmë për një kauzë dhe për një të mirë të përbashkët. Që manin fund të procesit të ndryshimit, krejt kena me jetu të barabartë dhe në mirëqenje. Pasunia ka më kone tonëve. Kena më shku në shitore me kupona, kena me marë qatë sa na duhet. Pra kur e ka nis Albini këtë rrugë, e ka ditë që rrugës ka me pas vështirësi. Prandaj burra e gra mos u dorëzoni. Ky është veç fillimi. Tek e funit veç 5 vjet kanë kalu. 5 vjet në kontekst historik nuk janë kur gjë. Kush e mon men për shembull çka ka bëu Vaki prej 1574 deri 1579. Kur gjë. Ama ndryshimi ka reperkusione epokale. Kjo që ka i na ka bojna në Kosovë sët, kjo ma vonë shohëm na. Ku për juve. Pra, sigurisht që po bëj hajgare. Jem shku në Shqipni në shkurt, u ktheva në maj, dhe me pasha kur gjë s'kan bo. Po kanë bo, e kanë shtrejtu rrymën, e tash efekt zinxhiror i shtrejtimit rrymës, ishin hyp keq çmimet. Po ne s'ke njeri në shitore me qatë sa ka menum që bojnë, kur po shkojsha atje po ta bëjshin jo se u shtrejtu buka, jo se u shtrejtu byreku. Ani qysh po ju duket? A e ne halo qaq të fort sa me 14 shkurt dë vitit 2021? A e ne halo qaq kokë fort për një ndryshim sistemik, për një ndryshim rrejnësor, shoqëror, që t'i shkojmë prapa Zotit Kurti dhe vizionit ti, duke supozu që ky ka vizionin. Mos e harroni. Krejt bota është fut në për një proces të ndryshimit madh veç na jena në vakum. Ja thash edhe me një postim sot. Ai që deri dje konsideroi terrorist e për cilin Amerika e ka pas një bounty, një çmim për kokën e tij, për 10 milion, dje takoi presidentit Trump edhe i shtrëngu në durt. Çdo gjë është në lëvizje, domethënë të madhe. Ardha presidentit Trump ka ndryshuar shumë, ka prish shumë paradigma, i ka ndërtu disa të reja sa. Veç na e kena një vakum 15 herë për një seancë për me zgjidh kryetarin e kuvendit. 15 herë. I ka fitu Erifi 42% e so ka mundet me zgjedh kryetarin e kuvendit. A keni menu që kur keni votu në shkurt të vitit 2021, që kjo është ndryshimi që keni me arrit pas 5 vjetëve. Këqyrëm sy e kalzëm drejt.
A ke menu që në vitin 2025, ti që ke votu në shkurt 2021, dvet me nxo konkretet, prekshme, që ke me vrejt ti dhe familja jute, është çmimet më të shtrejta. A ke menu ti që ke votu në shkurt vitit 2021, që ndryshimi vetëm revolucionar, që ka më arë si pasoj, si rjedhoj e votës tonë, ka më konë raportet këqia me Bashkimin Evropian, raportet të mërshme me Shtetet Bashkuara të Amerikës, inflacion kronik në vendin tonë, raportet këqia me Shqipnin, kaos skena brendshme politike në Maqedoni me fojnë e këtina, asnjë problem i zgjidhur me Serbin, veriu, po thoj, ne ka zgjidh, kur je kanë herën e fundit në veri, që gjithashtu nuk është i zgjidhur. Mund më kanë falloj status quo, që është edhe gjendja në Kosovë. Me ju thonë që s'po gëzohë nga ka pak, ju rej. Ani kur ma bojnë dhe militanta, sa herë të më shojnë që më shku jashtë kufive në ikun, fitove në i pale. Dhe me ta njerëz, këta budallenj, kanë mendu që na kena me vdek uni, në me hakmarrja aty në plot të konë, do për neve në burg, do me vdek uni edhe paret ose pasunia që e kanë akumulu njerëz me punë 24 vite, kam ju bardë këtënë. Edhe? Po vjene i kusht të shpia me ta prune i thes mil, kur po shkojsh në supermarket, atë dalimin të shmima po ta pagune i kush. Pra mbahoni, qëndroni, edhe një me biznes me kompani serbe, po, diçka do të prica, që ka kena të t'kash, velirimi e ka të zhbërosh, që fatën peci, ma kësh bo blok edhe mu pa i bo kush gjo. Në i lajka kom, do në lirimit. Ha? Unë jam për me vazhdu betejën revolucionare, po ju ka dhëzej që tu. Unë jam bile edhe që 4 vjeç, edhe një tjetër, edhe ne i shohë me bojmë. Shkojmë për para. Synin pish. Ha? Se cili për neve. Derin fitoren përfundimtare, sakrifica ka. Pak më pak pare për spitale, pak më pak pare për ilaqe, rrugë më të këqia, a modernitetin e keni më të madhë. Mos të dorëzoni burra e gra. Mos të ndohuni prej të mirave materiale, mos të ndoni. Gjaja marë nësish me një jetë o digniteti ku të shkoni në shpi, e t'ju lypin familjet diçka me ble. Thuj kena dignitet. E gjithashtu kena kriministin matë meqmin, ushtrusin e të tyres, matë meqmin në botë, për matë meqme. Edhe kalëzëm një manej, apo ja hjek urin, fëmis tonë, apo ja blena i lodër digniteti, edhe inteligenca kriministit. Mos arrani, kalëzani. Beri u këthy në Kosovë.